Vazhdojmë sërish me sakramentin e kungimit. Kemi bërë disa video në të cilat shpjegojmë çfarë është sakramenti I kungimit, çfarë është mesha shenjtë, si ndahet mesha shenjtë në cilat pjesë edhe çfarë është sakrifica e shenjtë. Edhe kemi thënë që në sakramentin e tejet të shenjtë të kungimit këtë sakrament, pra te të shenjtë të kungimit ose te Eukaristisë ose mesha e shenjtë, pra kemi thënë ka fjalë të ndryshme cilat e quajmë. Sakramenti që përbën thelbin e jetës së krishterë, sikur thamë, është prezent vetë Jezu Krishti I gjallë, e kemi shpjeguar kur kemi folur për meshën e shenjtë dhe për sakrificën e shenjtë. Tani lind një pyetje tjetër, paktën mua më ka lindur aso kohë, nuk e di juve nëse ju ka lindur deri tani. Si është prezent Jezusi në sakramentin e Eukaristisë, në të shëndrueshmi sakrament, pra kishte emra të ndryshme të cilën e quajtëm. Si është prezent? Okej, është prezent, është I gjallë. Është në vërtetë I gjallë, por ne shikojmë vetëm atë bukën rrethore të bardhë, sikur e shikojmë këtu në foto. Vetëm këtë shikojmë. Si është prezent? Si ka mundësi të jetë aty? Se kuptoj fare. Si është prezent? Sakramenti I kungimit, për të kuptuar sërisht, është ai që merret gjatë meshës, pra, nga fundi I meshës zakonisht, kur vihemi në radhë për shku tek prifti, është po ashtu ai që shpesh vihet në qendër të altarit, pra, sikur të kjo foto që shikojmë tani, si një rrethor I bardhë, kështu I madh për të adhuruar, e adhurojmë. Është po ashtu ai që ruhet në një tabernakull, kemi folur në sakramentin e kungimit, pjesa e parë kemi folur edhe për tabernakulin. Çfarë ishte kutiza apo zakonisht edhe në formë rrethore varet që ndodhet katrore rrethore dihet domethën varet që ndodhet brenda kishës për të kuptuar pra është ajo pranë së cilës ndodhet gjithnjë një dritë e vogël apo një qiri I ndezur gjithnjë I ndezur në këto vende kemi patur mundësinë që ta shikojmë që ta marrim për ato që marrin kungimin të sakrament të cilin tham në videon përpara pra që sidomos në videon që titullohet çfarë është kungimi edhe videot e tjera I gjeni në këtë faqe të vendos poshtu linkon poshtë kësaj video mjafton që të klikoni për t'i parë sepse në qofë se nuk I shikojmë edhe këto videot për më parashme rezikojmë që të mos kuptohemi qartë jo për gjërat e tjera po për të kuptuar sa më shumë e kam darë si që kam thënë në fillim fare të kur fola për këtë sakrament e kam darë në disa video kjo është video nuk e di e disa ndoshta e katërt dhe pra përpara ka disa video të tjera të cilat shpjegojnë më në detaj se çfarë është sakramenti I kungimit. Edhe për ato që e kanë parë, I kanë dëgjuar këto video ose që e din në vetvete sepse janë të krishterë katolik, frekuentojnë meshën e tjerë, e kuptova pra, mund të thotë ndonjëri për ju se Jezu Krishti është prezent realisht në këtë bukë, në këtë gjanë më shumë se një biskot në fakt, por është bukë, është taman bukë, bukë azim. Pra në këtë bukë të bardhë rrethore pra, edhe dua ta besoj. Edhe pse në fakt arsyeja ime, mendja ime ka shumë dëvërshirë ta besoj, e imja edhe secilit besoj. Por pyetja është, tani që mund të lind është si? Pra, në çfarë mënyre është prezent ai, Jezu Krishti I gjallë? Në çfarë mënyre? Pra, në çfarë mënyre është prezent? Kemi folur edhe për para se të themi për bukën dhe për verën, pra, që quhen specie eukaristike, kështu quhen në gjergun teknikisht, specie eukaristike, kjo është pra në të majt specie eukaristike bukës, pra buka, substancë bukës, dhe specie eukaristike verës, ajo që po e ngre kelkun, pra brenda është vera, prifti, ajo që pra është brenda kelkut, që po ngrihet nga prifti në fotën e të djathtë. Tani, si është prezent pra në këto specie eukaristike të bukës dhe të verës? Në specie eukaristike të bukës dhe të verës, pra shkurt nën specie, do të thot në mënyrë të fshehur, pra ndaj quhet sakramentalisht, e kemi shpjeguar, pra sakramentalisht do të thot shenjë në shenjë, sakrament, pra është një shenjë e jashtme që përfaqëson një realitet të brendshëm më misterioz, një mister më të madh mund të themi nga brenda. Por pra nën specet eukaristike të bukës e të verës, pra në mënyrë të fshehur, në mënyrë sakramentale, Jezusi është prezent realisht, realisht. Pra me të vërtetë është prezent, me të vërtetë me korpin,
pra trupin, trupin e tij, trupin, me gjakun, me shpirtin dhe hynin e tij. Kështu është prezent. Ta shpjegojmë më në detaj. Prit tani pak, se na the gjëra shumë bukura, por të kuptohemi më mirë pra. Me cilin trup? cilin trup? Se shikoj e se lloj trupin, shikoj vetëm një bukë të bardhë rrethore aty. Është prezent trupi Jezu Krishtit I ringjallur, trupi I ringjallur I tij, trupi që quhet ndryshe I lavdishëm, trupi lavdishëm I Jezu Krishtit. E dim që Jezusi ka vdekur në kryq, pra ka jetuar në tokë para 2000 ca vitesh. Fundi I tij, më themi, në këtë tokë ka qenë vdekje në kryq, ka vdekur me të vërtetë në kryq dhe është ringjallur sipas ajo që na thot historia, pra, edhe që na thot kisha katolike, tradita e kishës katolike edhe Bibla. Pra është ringjallur të tretën ditë me një trup jo sikur ai biologjiku, sikur ai që ka pas në këtë tokë pra, edhe sikur e kemi ne të gjithë, por me një trup të quajtur të lavdishëm, thamë, pra trupi ringjallur ose trupi lavdishëm. Dua të specifikoj që nuk është një trup tjetër, sa se ka shkuar ka marrë trup tjetër. Është i njëjti trup është trupi Jezu Krishtit, por trup I ringjallur, I lavdishëm. Tani tamam se cila është ndryshimet, nuk I di, sepse për ndryshe do të isha, nuk do të isha në këtë botë, do të isha me trup të ringjallur edhe vetë, por po të dija ta thoja, por kështu është pra, kështu na e thot Kisha Katolike dhe kështu e besojmë ne pra. Edhe ky është trupi pra, që mund të themi është prezent në sakramentin e Eukaristisë, trupi I lavdishëm Jezu Krishtit, trupi I vërtetë I tij, ëh. Pra në Eukaristin, në kungimin, është prezent trupi I vërtet I Jezu Krishtit, I lavdishëm I ti, trupi I ti kurir në gjallë të tretën ditë. Por, nuk është prezent me dimensionit, me përmasat e vërtetat e ti. Kjo tani, janë, po them gjëra krejtësisht të dukshme, krejtësisht, pra, që janë skontate, si thuet, të dukshme, sepse është dukshme në sytë e gjithë neve, se kjo buka vazhdon të mbetet bukë edhe për ato që e marrin kungimin e dim që kur e marrim në gojë pra bukën, ajo është bukë, ka shijen e bukës, aromën, nëse ka ndonjë for arome, pa ka shumë të bukës, formën e bukës, ka këtë formë, pra këtë formën rrethore të bardhë kështu. Edhe tretet në stomak si një bukë çfarëdo. Është pra bukë, nga jashtë ne shikojmë një bukë. Kjo bukë rrethore e bardhë kështu, po bukë gjithmonë. Por substanca, përmbajtja bukës, substanca e bukës ndryshon dhe shndrohet në këtë trup të Krishtit për cilin po flasim, trupin e lavdishëm. Edhe pse ne nuk e shohim me sytë njerëzor, sepse nuk është prezent materialisht, por edhe pse nuk është prezent materialisht, nuk do të thotë që nuk është prezent realisht. Pra nuk është prezent materialisht, për arsye që thamë më sipër, pra që e kuptuam, por është realisht prezent. Realisht dhe sakramentalisht. Sakramentalisht, pra I fshehur e përsëri sakramentalisht shenjë e shenjtë, I fshehur në këto shenja, në këto specjet eukaristike, pra në specjen e bukës. I fshehur. Thamë po ashtu, që është prezent me gjakun dhe me shpirtin e tij, pra ishte prezent me trupin. Thamë është prezent edhe me gjakun dhe me shpirtin e tij, që në fakt kuptohet besoj mjaft lehtë sepse janë të lidhur dhe shkojnë bashk, janë një unitet me trupin e tij, gjaku dhe shpirti. Pse? Kjo nuk është e vështirë për të kuptuar. Jezusi ishte njëri I vërtet, nëse ju kujtohet atë që themi gjatë meshës për ato që shkojnë në mesh, unë besoj në hyjin, atën e gjithë pushtetshëm etj etj, dhe në Jezu Krishtin, njëri I vërtet dhe Zoti I vërtet, themi ne pra, dhe kështu besojmë se Jezu Krishti ka qenë njëri I vërtet dhe Zoti I vërtet. Pra, dhe duke qenë njëri I vërtet si till, si gjithë ne, kishte një trup, kishte gjak që rrjedhte në këtë trup. E pamë edhe të vërtetuar me prova mbi videot që flet për mrekullitë eukaristike, që do t'ju vendos linkun poshtë për ato që pra I keni këto video, është video më parshme. Edhe kishte edhe një shpirt, pra trupi, gjako, e shpirti I personit, I njeriut të quajtur, I njeriut të vërtet të quajtur Jezu Krisht. Prandaj është prezent pra me trupin, gjakun e shpirtin, po ashtu që tham që është prezent me hynin e ti, është prezent me hynin e ti, pra korpin, gjakun, shpirtin dhe hynin e ti. Në sakramentin e kungimit, edhe këto mund ta kuptojmë let më thonë za tani, por paktën nga arsyeja nuk e ka të vështirë ta kuptojmë, kuptimin që gjithmonë për atë që themi gjatë meshës, pra unë besoj në hyjin, natën e gjithë pushtetshëm etj etj, dhe në Jezu Krishtin, birin e tij të vetëm,
Njëri i vërtet dhe hyj I vërtet, dhe Zoti I vërtet, hyj Zot, e njëjta gjë pra, I vërtet. Pra, duke qenë se është edhe përveç se njëri I vërtet edhe hyj I vërtet, është prezent me kungimin edhe me hyjnin e tij, sepse është njëjtën kohë, edhe pse ne kemi vështirë me kuptuar me arsye, po kështu është. Njëri I vërtet dhe hyj I vërtet. Prandaj është prezent nën specin eukaristike të bukës me në tërsinë e tij. Është prezent pra në sakramentin e kungimit Jezu Krishti I tërë. Njëri dhe Zot. Pra është prezent vetë Jezu Krishti, është prezent vetë Zoti, sepse Jezu Krishti për ne është Zot, është hyj në specin eukaristike, në specin eukaristike. Është realisht dhe sakramentalisht prezent, jo materialisht thamë, në specin e bukës dhe të verës. Kjo është pra e rëndësishme që ta kuptojmë. Është realisht dhe sakramentalisht, jo materialisht, prezent në specin e bukës dhe të verës. Si njëri dhe Zot, si Jezu Krisht I tërë, pra është prezent njëri dhe Zot. Okej, e kuptuam. Shpresojmë që të kemi kuptuar diçka. Kemi një pyetje gjithsesi. Një pyetje, jo, më falni, përbilës dy pyetje që mund të lindin nga ky, nga këto që po themi. Dy pyetje të thjeshta që mund të lindin. Pyetja e parë. Po në qofë se është prezent në bukën realisht në tërsinë e ti, pra trupi, gjaku, shpirti, hyjnia, si kur e thamë, si mund tjetë prezent, si është prezent edhe në verën, sepse në bukën thamë që ishte prezent në specit e eukaristike, po së në mos folëm për bukën në përqëndrum aty, është prezent në tërsinë e ti, pra trup, gjak, shpirti, hyjni. Po në verën. Atëhere, pyetje me vend, sepse gjatë meshës e dim që prifti konsakron si bukën si verën. Dhe shpesh herë kungimi mund të merret në dy specjet. Pra mund të merret buka dhe vera, pra jepet buka e ngjyrë në verë, jepet ajo ostia, pra jo gjithmonë ostia rrethore e bardhë, e ngjyen në verë prifti dhe na jep ne bukë e verë së bashku. Pra si është prezent? Mund të themi që pra kisha katolike thot që si në bukën, si në verën, që janë konsakruar, pra që janë shndruar në trup e në gjak të Krishtit, është prezent Jezu Krishti I tërë, njëri e Zot, me trupin, gjakun, shpirtin e hyjnin e ti. Pra ne themi buka shndrohet në korpin e verë shndrohet në gjakun, dhe kjo është krejt e vërtet, por në fakt taman, dhe më thënë për me specifiku akoma dhe më shumë, në të dyja specet e eukaristike, si në bukën, si në verën, është realisht prezent Jezu Krishti I gjallë në tërsinë e tij. Shkurt, do të thotë që në qofë se ne marrim kungimin në specin e bukës, kemi marrë Jezu Krishtin e tërë, si që folim më sipër. E njëta gjë vlen edhe në qofë se marrim kungimin, për shembull, rallë ndodhë kjo gjë, por nuk e di, ka ndodhur ndonjëherë që të merret vetëm në, sepse mund të merret dhe tani e marrim ne tani që jemi në kohën e koronavirusit vetëm në specin e bukës. Nuk e di, ka ndodhur ndonjëherë që të merret vetëm në specin e verës, këtë nuk mund t'ju a them. Por nëse për shembull marrim kungimin për shembull vetëm në specin e verës, nuk e di, është e mundur që të bëhet kjo. Besoj se po, por zakonisht jepet ose në të dyja specet ose vetëm në specin e bukës, nuk e di a jepet edhe në specin, vetëm në specin e verës, zakonisht gjatë meshës, por besoj se mund të jetë e mundur. Gjithsesi, nëse ndodh që ta marrim vetëm në specin e verës, këtë problem kemi marrë Jezu Krishtin në gjallë në tërsinë e tij. Kemi marrë Jezu Krishtin në gjallë në tërsinë e tij. Kjo ishte pyetja e parë. Kemi një pyetje tjetër, të dytë. Prifti e ndan ostien këtë bukën, pra në disa pjesë gjatë meshës, nëse keni parë që e ndan. A është prezent Jezu Krishti në ato pjesë të ndara? Pyetje lezeqme, po jo. Se di e ku shkundërmen në një herë me a pyet vetes këtë gjë. Mund të themi, edhe në lidhje me këtë pyetje, që përgjigja është po. Po, është prezent. Qofse kemi një osti të konsakruar, pra një bukë që është shndruar në korpin e Krishtit gjatë meshës nga prifti, edhe për shkak të ndajmë 200 pjesë, po egzageroj tash, në çdo pjesë të atyre 200-ave, në çdo pjesë të voskël, sa do voskël të jetë, kemi Jezu Krishtin e gjallë dhe të tërë. Pra, trup, gjak, shpirt, hyjni. Prandaj nga ky fakt real lind nevoja, kjo është e rëndësishme. Lind nevoja për qenë shumë të kujdesshëm kur e marrin kungimin në dorë, prandaj kam vënë këtu
në foton në të djathtë të kungimit që merret në dorë, sidomos tani që jemi në kohë koronavirusit, paktën këtu në Itali, nuk e di në Shqipëri, më duket se jo, na kanë le të themi bërë të detyrueshme të ta marrim vetëm në dorë, edhe pse në kohë normale jo pandemie është mundur të merret në dorë, por është shumë e këshillueshme që të merret në gojë për arsye domethënë nga më të ndryshme, duke filluar se është shumë më shenjt, domethënë shumë më mund të themi e venerojmë më shumë e më mirë Zotin duke e marrë në gojë. Edhe përveç kësaj pra, sepse duke e marrë në dorë, por tashmë jemi të detyruar të paktën turin Italisë, kemi ç't bëjmë, sepse jemi në rast emergjence pandemie, duhet të jemi shumë të kujdesshëm që të mos ngelet ndonjë pjesë vockël për shembull, qofse për ati kungimin që marrim në dorë. Sepse nëse ngelet një pjesë vockël, duke qenë se ne thamë që në çdo pjesë të vockël ndodhet vetë Jezu Krishti I tërë, edhe në ato pjesë të vockla, pra do të ishte një kuptoni vet. Edhe pse ne nuk e shikojmë, se shikojmë vetëm një copë bardhë bukë aty të vogël, po prapse prapa aty fshihet në mënyrë sakramentale korpi I Krishtit dhe Krishti. Pra është do të ishte një profanim I korpit të Krishtit, një mëkat I rënd, nëse ne nuk do të shikonim mirë me vëmendje, pra në dorë, nuk do të kishim kujdes, pra se si e marrim kungimin në dorë, prandaj është këshillueshme që të merret përpara priftit aty, të largohemi pak anash, ta marrim më një herë, ta konsumojmë para priftit dhe të bëjmë shenjën kryqit e të kthehemi pasi e kemi konsumuar, të kthehemi në bankën tonë në kish, në vend ku jemi ulur. Gjatë meshës e kam fjalën kur marrim kungimin në dorë gjatë meshës. Prandaj të jemi të kujdesshëm sepse çdo gjë që bëjmë e ka një përgjegjësi, aq më tepër për këto gjëra që po themi se janë me të vërtetë shumë të rëndësishme. Ju falenderoj, ja ku keni edhe burime zyrtare, sidomos nga katekizmi I kishës katolike, qofse doni të shikoni më në detaj më tej. Do të shikojmë sërish me një video tjetër, për ato që kanë dëshirë të dinë më shumë gjithnjë mbi sakramentin e kungimit, sepse nuk kam mbaruar, ka më shumë për të mësuar në lidhje me këtë sakrament.